Përshëndetje të gjithëve. Një përqafim të përzemërt për gjithë secilin. Faleminderit shumë që e keni mbushur këtë shesh plot me kaq shumë energji pozitive. Jam vërtet shumë e kënaqur që ndodhem sot këtu. Pikëspari sepse Pogradeci zë një vend shumë të veçantë në zemrën time, jo vetëm se m'lidhin kujtimet e fëmijërisë kur familja vinte këtu për të takuar miqt dhe unë vija për t'u larë në Gjolë dhe për të kapur cironka me kavanoz, por edhe sepse ky qytet, kjo bashki, këta njerëz mrekullueshëm më kanë mikpritur, më kanë mbështetur, më kanë pritur krahapur kur ka filluar rrugtimi im politik këtu nga qarku i Korçës. Dhe që atëherë kemi qenë gjithmonë krah për krah, të gjithë bashkë, veçanërisht me gratë dhe vajzat e jashtëzakonshme të forumit të grave që kemi këtu, në të gjitha betejat politike dhe zgjedhore që kemi pasur. Jam shumë e kënaqur që jemi sot këtu për të mbështetur Ilir Xhakollin, po mbi të gjitha ndihem shumë krenare që sot kemi këtu Edi Ramën, liderin ton progresist edhe vizionar, dhe që vim para jush krenar sepse kemi përmbushur një bilanc premtimesh apo angazhimesh që kemi ndërmarrë për ta transformuar Pogradecin dhe këtë krahin të mrekullueshme me njerëz mrekullueshëm. Dhe në fakt është bërë shumë gjatë këtij 4 vjeçari me Ilirin krye dhe do të bëjmë akoma më shumë për të vazhduar transformimin rrënjësor që ka parë kjo krahin. Fal punës, përkushtimit dhe mbështetjes së Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste. Po mbi gjitha jam krenare që ne kemi ardhur sot këtu për të lidhur një kontrat për të ardhmen e Pogradecit. Për më shumë punë, për më shumë projekte zhvillimi, për të vazhduar transformimin e Pogradecit dhe për t'i dhënë një, për t'i hapur një rrugë zhvillimit edhe të zonave rurale apo malësisë së Pogradecit, që siç thot Iliri, është një thesar i pazbuluar me një potencial të jashtëzakonshëm turistik dhe ekonomik. Dhe unë nuk di një person tjetër më të përshtatshëm se sa Iliri për të vazhduar punën që kemi nisur dhe për të vazhduar transformimin e kësaj krajine, për t'i dhënë një mbështetje shumë më të madhe për të vazhduar të nxisim potencialin e jashtëzakonshëm turistik, zhvillimor dhe ekonomik të kësaj zone. Ilirin, të cilin e njoh që në vitin 2009, kur bënim fushat për herë të parë bashk, e kam vlerësuar gjithmonë për një komunikim të pa precedent, ose që unë nuk e kam parë të shumë pak njerëz që ai ka me komunitetin e tij, me njerëzit e tij. Tek Iliri kam parë gjithmonë dhe është dëshmuar edhe sot në krye të bashkisë, një menaxher të talentuar, një administrator shumë të aftë, po mbi të gjitha një kryetar bashkie që e do me pasion vendin e tij, që e do me pasion qytetin dhe krahinën e tij dhe që ka një zemër kaq të madhe dhe e mban derën gjithmonë të hapur për çdo qytetar, për cilin do, qoftë për të çuar përpara interesat e zonës, interesat e qytetarëve, apo për të adresuar shqetësimet e tyre. Ndaj e them pas një hezitim që nuk ka sot një zgjedhje më të mirë për Pogradecin se sa Ilir Xhakolli, dhe nuk ka sot garanci më të madhe se ne do të vazhdojmë transformimin e Pogradecit se sa lideri ynë vizionar Edi Rama, fal mbështetjes të cilit jam e sigurt që Iliri do të bëjë më të mirën për ta çuar përpara punën që ka nisur, për më shumë zhvillim, për më shumë punësim dhe për më shumë mirëqenie për të gjithë. Ecim vetëm përpara të gjithë bashkë fitore. Dhe tani kam kënaqësinë që t'ja jap fjalën kolegut, miku tim, drejtuesit politik qarku ton, Niko Peleshit. Faleminderit Olta, përshëndetje të gjithëve. Ky është një takim shumë i bukur,
i zhvilluar tu në Odeonin e qytetit një nga projektet e bukura të ideuara dhe të zbatuara me shumë dashuri nga kryetari ynë i talentuar Ilir Xhakolli. Është një takim i bukur sepse Pogradeci është perla e rajonit ton. Sepse Pogradeci është i bukur. Dhe un kam sot një lajm që të gjithë e dini. Ky mandat është mandati Pogradecit. Në këtë mandat do të marrin jetë shumë projekte të filluara si parku fantastik i Drilonit, një investim prej 15 milion euro. Një atraksion jo për gjithë rajonin, por për gjithë Shqipërinë, shumë i veçantë. Do të marrin jetë gjithashtu projekte që janë gati të fillojnë, që janë projektuar, janë financuar, siç është shëtitorja e bregut të liçenit. Ky është mandati ku në Pogradec paketës turistike, mozaiku turistik të Pogradecit do t'i shtohet edhe një fush tjetër e turizmit, që është agroturizmi. Nuk është shumë e zakonshme që në një sipërfaqe jo shumë të madhe si bashkia e Pogradecit, natyra dhe Zoti të na ketë dhuruar pothuajse gjithçka. Liçenin, trashëgiminë historike, trashëgiminë kulturore, emra të mëdhenj të artit, të letrave si Mitrush Kuteli, Lazgush Poradeci, por dhe malsinë e pas shfrytzuar ende me një potencial të jashtëzakonshëm si Mokra. Ky do të jetë mandati kur ne Mokrën dhe Pogradecin do t'i lidhim në mënyrën më organike dhe më fantastike të mundshme. Agroturizmi dhe turizmi i bregut liçenit, i cili do t'i jetëshohet me shëtitoren e liçenit, si dhe lidhja me vendet fqinje, me atraksionet e tjera turistike, me tragetin që do të filloj funksionimin fal marveshjes ndërqeveritare me Republikën e Maqedonisë, e me shumë oferta tjera në gjithë rajonin, ne në këtë mandat do të bëjmë një kapërcim. Ne nuk juftojmë sot të votojmë Ilir Xhakollin thjesht edhe vetëm për të vazhduar punën. Ky mandat nuk do të jetë thjesht një mandat vazhdimi, ky do të jetë një mandat kapërcimi. Shqipëria po troket një nivel tjetër, po Gradeci do të ngjitet në një nivel tjetër. Të gjithë së bashku në 14 maj kemi dy alternativa.
ose Ilir Xhakollin, ose Ilir Xhakollin. Suksese. Përshëndetje. Mirë se ardhe, zoti kryeministri në Pogradec. Duke parë këtë shesh të mbushur plotë për plotë, po edhe mbështetjen e vazhdueshme në gjitha takimet që kanë bërë në fshatin e qytet, në radhë parë nga strukturat e Partisë Socialiste, po edhe nga gjithë banorët e bashkisë Pogradecit, unë kam kuptuar që bashkia me punë të saj, jo vetëm që nuk i është bërë barë Partisë Socialiste, po asë qytetarve, por ka qenë një vlerë e shtuar për ta. Nga ky shesh, po jo kaq i bukur, para 4 vjetësh, unë mbaj mend shumë premtimet që kemi bërë. Dhe sot jam krenar dhe ju shkoj të gjithë dhe në sy, duke thënë që ne i mbajtëm, jo vetëm që i mbajtëm premtimet tona, por kemi bërë dhe disa gjëra më tepër. Dhe kjo fal vizionit që kemi nga të bashkisë, pasionit, dëshirës, dashurisë madhe që kemi për qytetin tonë, po edhe vullnetit për të punuar, po gjithsesi këto nuk mjaftojnë, ajo që është më e rëndësishme është bashkëpunimi i mirë me qeverinë dhe mbështetja e kryeministrit, të cilin Gjerasin ta falenderoj. Po sigurisht që ne kemi edhe shumë për të bërë, prandaj jemi pranë jush për të kërkuar një vot besim, sepse një bashki nuk mund të bëhet për 4 vite, sidomos bashki e Pogradecit që është lënë në arrest nga qeveritë e mëparshme në këto vite. Dhe unë premtoj që duke vazhduar me të njëjtin vullnet e dëshirë për punë, po edhe me të njëjtin bashkëpunim me qeverinë dhe me projektin që kemi për 4 vitet e ardhshme, premtojmë që do bëjmë jo thjesht do vazhdojmë të punojmë, po do bëjmë një transformim rënjësor të kësaj bashkie. Unë nga ky shesh dua t'i përgjigjem disa gazetarëve apo edhe qytetarë që thonë pse kërkoni votën e Pogradecit, pogradecarëve ose pse duhet ju votoj pogradecarë sot. Unë them për tre arsye. E para që ne dim t'i mbajmë premtimet dhe këtë e kemi provuar. E dyta, ne kemi projektin që i duhet bashkisë Pogradecit, dhe e treta, kemi mbështetje qeverin dhe kryeministrin e Tiranës. Prandaj ju them, në këto ditë që kanë mbetur, ju ftoj që të punojmë fort, se cili në për zonat e veta, në mënyrë që në 14 maj, të japim një fitore të fuqishme për Partinë Socialiste, për kandidatin e saj. Votoni numrin 2 Partinë Socialiste, votoni numrin 2 Ilir Xhakolli. Për ata që marrin vesh pak nga sporti, 2+2, 3+, është një koeficient i mirë dhe i sigurt. Fitore! Faleminderit shumë. Faleminderit edhe është vërtet kënaqësi që sot e zhvillojmë këtë takim kaq bukur në këtë mjedis të ndërtuar bukur nga kryetari juaj i bashkisë. Në një tjetër ndalesë të këti rukëtimi drejt 14 majt, ku për sëri janë punët, janë veprat, janë faktet për para syve dhe gjithve që flasin më mirë se sa çfarë mund të flasim të gjithë ne së bashku. Kjo është e para fushat që unë baj mund ku flasim më për ujin e pishëm, ashtu si kundër në fushatet e tjera, jo se e kemi përfunduar të gjithë projektin e madh të ujit pishëm në të gjithë Shqipërinë, por sepse tani më
uj i pishëm, është i disponueshëm për shumë më tepër familje se sa ndonjëherë tjetër në historinë e Shqipërisë, përfshirë dhe vitet përpara këtyre viteve, që do thotë që kështu si më përgatitet, ku ka mbetur vetëm një komunë, Trebinja, ku po punohet, është në kantier ujësielësi, gjithë pjesa tjetër ka ujë të pishëm 24 orë. Dhe kjo është një arritje historike e rëndësishme, po të kemi parasysh se nga u nis kjo punë. Dhe po ashtu sot fal punës këmbgulse të kryetarit bashkisë dhe mbështetjes që ne i kemi dhënë vimësisht, Pogadeci nuk ka problem më me kanalizimet, dhe më në fund, pas dekadash e dekadash tëra, nuk ka më ujra të ndotur që derdhen në liqen, ku shtrihet një nga pasurit më të mëdha në mos pasuria më e madhe e këti komuniteti, dhe që është shtysa më e fort këtu për të investuar edhe më shumë, për të bërë Pogradecin edhe më shumë destinacion turistik, dhe për të arritur edhe më shumë ekonomin e familjeve këtu në Pogradec falë turizmit. Ne kemi në proces një projekt math, e përmëndi Niko, një projekt rreth 15 milion euro që është në kantier, në gjithë zonën e Drilonit. Kemi projektin tjetër që kemi financuar dhe tani më është në fazën përmbyllëse të kontratës për shëtitoren e buz liqenit Pogradecit, një projekt që do të transformoj Pogradecit njësoj si Lungomarja transformoj Vlorën. Kemi po ashtu njësër projektesh të tjera që përfshin pjesëza të qytetit, ku është ndërhyrë faktikisht në të gjitha rrugët. Nuk duhet numëroj me radhë punët e bëra. Di që kemi akoma një borç për të shlyer ndaj zonës Mokrës dhe të Gorës, ku ka jashtëzakonisht shumë potencial për zhvillimin e turizmit, dhe ku ende mungon infrastruktura e nevojshme për t'i dhënë një hov turizmit, agroturizmit dhe gjithë ekonomisë zonës. Unë besoj se jemi në një moment jashtëzakonisht të rëndësishëm në Pogradec, në çdo bashki dhe për Shqipërinë në tërësi. Jemi në një moment kthese të madhe historike për ekonominë tonë, sepse kemi punuar shumë për këtë ditë. Kemi bërë shumë reforma, kemi kaluar shumë vështirësi, jemi përballur dhe qytetarët janë përballur me masa shtrënguese të rëndësishme dhe të konsiderueshme, por nga ana tjetër në këtë përpjekje të madhe për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër, na është dashur të përballemi edhe me të papritura të jashtëzakonshme që nga tërmeti, që na ka detyruar të spostojmë fonde për të financuar rikthimin në shtëpi të mira e mira familjeve që mbetën në qellë të hapur për pak sekonda, duke bërë që projektet caktuar, përfshirë projektin Pogradec, të vonohen, të shtyhen. Pastaj e përballur me pandeminë, përsëri na është dashur që fonde masive të spostojmë për të përballur luftën me atë mortje që na krijoi aq shumë stres edhe aq shumë dhimbje. Dhe pastaj, sigur mos mjaftonin këto, e përballur dhe vazhdojmë përballje me një situatë të vështirë të krijuar nga lufta në Ukrainë që solli gjitha të inflacion të madh dhe atë rritje
maramëndse të çmimit energjisë që nuk e kanë ndier asnjë familje shqiptare, nuk e kanë ndier asnjë biznes i vogël në Shqipëri, sepse që nga dita e parë dhe sot që po flasim, qeveria vazhdon paguën që në çdo faturë që vjen në shtëpitë tuaja, çmimi të mos jetë rritur asnjë qindarë. Të gjitha këto janë lëvizjet mëdha, janë pengesat mëdha, megjithatë pikërisht se kemi punuar shumë, jemi përpjekur shumë, kemi këmbgulur shumë, ja kemi dalë që sot të hymë në një proces historik të rritjes më të lartë të pagave, ndodhur ndonjëherë. E kemi nisur në këtë prill, tani në ditët e para të majit, mjekët specialistë dhe njësër kategorisht tjera fillojnë marrin pagat të rritura. Do ta vazhdojmë dhe në prillin e ardhshëm do ta kemi përmbyllur si cikël, duke çuar pagën mesatare në sektorin publik në Republikën e Shqipërisë në 900 euro nga 530 euro që ishte kur filloi ky proces. Dhe njëkohësisht kemi rritur pagën minimale për sektorin publik dhe për sektorin privat në 40.000 lek, nuk ishte e parashikuar. Jo nga ne, po as nga ata tjerët që qa nuk premtojnë se dinë që nuk do t'i bire rasti të kenë gjëndore dhe premtojnë studiat për para, 38.000 lek. Ishte edhe parashikimi i tyre për pagën minimale deri në fund të 2025-ës. Sot jemi 40.000 lek, në prill të 2025-ës do t'jemi në 25.000 lek pagën minimale, dhe nuk do të ndalemi dhe nuk do e konsiderojmë detyrën përmbushur paraquar në 60.000 lek. Ashtu si kundër paraquar pagën mesatare në më shumë se sa 950 euro dhe paraquar të ardhurat për frym nga 6.400 që janë sot euro, thuajse dy fishi nga e nisëm me 3.300, por pa tjetër do të qojmë në 10.000 euro, sepse ndryshe nuk jemi aty ku duhet të jemi me punën dhe me nevojat që janë sot. Dhe natyrisht, rritja e madhe e pagave do të na japë më shumë kontribute shoqërore dhe hap mundësi që t'i mbështesim dhe më shumë pensionistët tanë, të cilët nuk kemi lënë vetëm në asnjë moment, dhe së fundi i mbështetëm edhe me fondin që mblodhëm nga taksa e arsyeshme mbi eksportuesit e mëdhenj të energjisë, të cilët gjithë cilën ju than se nuk do ndodhte kurrë, pastaj se ishte një luftë me biznesin, pastaj se parat nuk do jepeshin pensionistëve, dhe sot pensionistët janë gjithë shqiptarë që ato para i morën qindark për qindark, ashtu siç ne u morëm eksportuesit mëdhenj, u shpërndan pensionistët. Dhe do vazhdojmë të mos lëm rast dhe moment pa ju shërbyer dhe pa i shpërblyer pensionistët, që janë shtresa që meriton më shumë dhe ka marrë më pak nga i gjithë ky proces. Ne në këto zgjedhje besoj që e kemi të thjesht, shumë thjesht, flas si qytetar, sepse duhet të vendosim në 14 maj se këtë marrim punë për të qëndruar mbi krye punëve në shërbim të komuniteteve. Dhe natyrisht kemi shumë arsye për të mos pasur dilemë. Kemi shumë arsye për të pasur dilemë sepse është shumë e qartë se çfarë duam dhe çfarë bëjmë ne dhe çfarë duan e çfarë nuk bëjnë ata. Ktu i kishit në kryet bashkisë. Dhe mbeti bashkia Pogradecit si jetime në grupin e bashkive këtu që filluan të ecin shumë përpara. Por është një gjë që ndodh sa herë bashkitë bien në duart e atyre, sa herë pushteti bien në duart e atyre. Nuk ka në 31 vjet zgjedhje vendore pluraliste në Shqipëri një shembull të vetëm, një
që nga Tropoja deri në Konispol, një shembull ku ata mund të tregojnë që po ju dhe atyre besimin dhe po ju dhe atyre mundësin, ata mund të ndryshojnë realitetin e një qyteti apo të një fshati. Po nuk ka një, një të vetëm. Tropojën e patën deri 4 vite më parë, kur na u dha ne mundësia ta drejtojmë. Dhe ndryshimet në këto 4 vite në Tropoj janë më shumë se sa në të gjitha vitet që mbajnë mend ata që jetojnë atje. Sepse ne e kemi në gjak, ne e kemi në kulturën e punës, ne e kemi pjesë të pandashme të arsyes pse merrem në politikë. Kur ne marrim një detyrë, nuk po them që çdo gjë e bëjmë perfekt, nuk po them që ne nuk bëjmë gabime, nuk po them që ne nuk kemi bërë dhe gjëra për cilat sot s'kemi krenar, nuk po them fare që ne jemi një familje ku s'ka drur të shtrëmbër, gjitha këto janë, por ama, ne themi atë që bëjmë dhe bëjmë atë që themi, dhe asë nuk ka garë, asë nuk ka konkurencë, asë nuk ka diskutim fare. Ndërkohë që ata, akoma sot, qysh ka 92-shi, drejtojnë Shkodrën, Shkodra është e vetmja bashki ku akoma kazanët mbulohen nga plerat një ditë, dy ditë, tre ditë, pa problem fare. Ndërkohë që sot bashkit, për shkak të drejtimit të socialistëve, për shkak të përkushtimit dhe për shkak të vendosjes së objektiveve dhe të angazhimeve, janë më të pastra se që kanë qënë do njerë. Sot Pogradeci është i pastër. Kalon dhe nuk shikon një copë letër rrugë. Si ishte Pogradeci për para se Iliri të mërë dhe tyrën. Unë, kur kaloja këtu, se normalisht, kur këtu së shkretar i bashkis, i joni këtu së ndalon dot. Do kalosh dhe ikësh, vinin letrat e vinin plerat, i merë të era, i përplasit gjanë makinës. Rrugët lën pas një përkujdesje, pas një pastrim. Nuk e fillu që nga pastrimi. Që mos tem për qerde, për kopshte, për shkolla. I kemi dhënë mbështetje për shkolla edhe Shkodrës ne. Por janë shkollat më cop-cop që ka Shqipëria. Ndërkohë që i kemi parë që ne edhe shkollat që ndërtojmë në për zona ish komuna janë njësoj si në Europë. Mos flasë për qëndra shëndetësore që janë transformuar totalisht, mos flasë për shërbimin shëndetësor që është transformuar totalisht, mos flasë për ndryqimin sot Ilir Gjakolli ka vendosur ndryqim publik, jo për gëtës, po në 37 fshatra rrethrodhë. A, jo 37, 73, po, në regullë. Ako më mirë. E ku ka drita natën po të vësh ata në zyrë? Ku ka drita? Ata nuk ndrojnë dot një lampë. Dhe ju pëlqen errësira, ju pëlqen pislëku, nuk e kam problem fare. Demokraci, liri, plerat, njerëzit, gjithë bashkë, bashkëtojnë. Ju pëlqen ndërtimet pa leje, ju pëlqen lejet për ndërtimet shumtuara. Ndërkohë që për ne është shumë e qartë, ne duhet të synojmë dhe të luftojmë çdo ditë që në Shqipëria 2030-s të jetë kampione e turizmin në Balkan. Dhe kampione e turizmin në Balkan nuk do të thot vetëm turizm në Bregdet, do të thot turizm në Alpe, do të thot turizm në gjithë të pjesë që është një zonë e bekuar e Shqipërisë me këto liçenet mrekullueshme. Dhe natyrisht, Niko nuk kishte si mos ta thosh të sot, ishte rasti i fundit i Nikos për ta thënë këtë dhe e tha që mandati që fillon me votën e 14 majit
Do tjetë jo mandati Korçës, dhe mandati Pogradecit. Korça i ka pasur mandatet, Korça naturisht do vazhdoj të ketë gjithë mbështetjen tonë, se Korça është Korçë, s'kemi çaj bëjmë, nuk është bëjnë natë kjo punë, por fokusin në Pogradecit do jetë shumë i madh, sepse nëse në Korçë ne kemi zbuluar një pjesë të madhe të potencialit dhe kemi në dispozicion zhvillimit, këtu ka akoma shumë potencial për zbuluar dhe për ta vënë në dispozicion të zhvillimit. Unë nuk do ndalesha dhe nuk do përfundoja duke thjesht kërkuar që të gjithë ata që janë socialistë, që janë progresistë, që janë simpatizantë tanë të votojnë në 14 maj. Unë do kërkoja më shumë në 14 maj. Do kërkoja grave që janë këtu, që me të gjitha gjitonet, komshiet, fqinjet, si thoni ju, që i kanë burat me mëndjen mbrapsh, të flasin dhe t'i bindin që burat me mëndjen mbrapsh t'i mbyllin në shpi në 14 maj. Gratë janë ato që të mund të kuptojnë shumë mirë zjedhjen e 14 majt, se zjedhjen e 14 majt nuk është për tifozlëk. Nuk është se jam unë i majt apo jam i djathë, e dua se dua Edi Ramën, e dua se dua Ilir Gjakollin, këto nuk janë zjedhje për të punë. Këto janë zjedhje për si do jetë rruga kur dalim nga shpia, në mëngjes, si të majtët, si të djathët. Do jetë pastër, apo do vim plerat të di përplasi era në fytyrë. Si do jenë qerdet, kopshet, shkollat, do vazhdojnë të kenë shërbim si shkanë sot, se fare mirë mund kthehen mbrapa, mund fillojnë prapë t'ju gryhen muret, e mund fillojnë t'ju mungojnë shërbimet, por rrugët do vazhdojnë t'jenë të ndryquara, që kur kthehen vajzat në shtëpi, vronë natën, prindit mos rinë me ankth dhe mos ia ujku. Dhe të gjitha ato të tjera që janë punë të bashkisë, janë rreth parë punë të grave. Qeveria është burri, bashkia është gruaja. Bashkia është gruaja që duhet kujdeset për të gjitha. Dhe gratë janë ato që nuk kanë kohë për të humbur. S'kanë, nuk ju delë koha. Nuk mund t'ule në kafene e të fillojnë të bëjnë bisedat gjata për politikën e madhe, sepse duhet të meren me fëmijët, duhet të meren me punën, duhet të meren me punët e shtëpisë, duhet të meren dhe me larje, shplarje, tharje të burrave. Dhe gratë, nënat, gjyshet, e kuptojnë më mirë, sepse në 14 maj duhet me pa tjetër që punës t'i gjendet njeri u i dur. Dhe këtu ju e keni njeri u në dur se e keni gjetur. Qa të kërkoni tani? E keni gjetur. E ke gjetur mba e mos e lëqo. Pse dhe ndrosh? Vota e zgjedhjes kryetarit bashkisë është vajtja në pazar për bler kalin për të rregjur karrocën. Do blesh kalin të rregjur karrocën apo për inat të ati që shet kalin që është i majt do shkosh të blesh jo, gomari jo, se gomari është goxha personalitet kanë bajtur përëndin mbi shpinë gomari. Po, këtë do marrë të rejtë karosën, apo do mbedesh të rejtë vetë. Gjithë për vete e zoti për gjithë, si që ndodhë gjithmonë kur ata marrin qërinë. Dhe për më tepër sot, le ta themi deri në fund, janë shumë më keqë se sa që kanë qënë në ditë në tyre më të keqë, se janë helash fare. Janë të diskredituar botrisht. Nuk i do njeri të i shoh me sy
Dhe kur nuk i do njëri të shohë me sy, si mund dhe Shqipëria të mbaj, të mbaj në kuris, që dhe Shqipërinë pastaj të fillojnë mos a shohin me sy për shkak këtyre. Nuk i do. E kanë me certifikat, me vull, të pa dëshirushëm, të pa dëshirushëm për miqtë më të mëdhenj tanët. Ndërkohë që Shqipëria është sot më e respektuar se kur në sytë e botës e në sytë e Europës, se besoj se e ka imaginuar kush që Shqipëria do të ishte si është sot ulur atje me më të fortët, me më të fuqishëm, me më të rëndësishmit në tryezën e Këshillit të Sigurimit në Kombet e Bashkuara, që Shqipëria do të drejtonte OSBE-n, që Shqipëria do mikpriste samitin e parë në historinë të Bashkimit Evropian jashtë kufive të Bashkimit Evropian, që Shqipëria do mikpres pas pak muajsh samitin e Berlinit. Tani si do t'i vini në kuriz Shqipëris personat pa dëshiruar nga ata, pa të cilët ne nuk e kemi as fuqin dhe as mundësin që të shkojmë për para ashtu si që duhet. Kjo nuk është absolutisht zgjedhje e mençur. Kjo është një budallëk shumë i madh për Shqipërinë, por dhe për interesat e gjithë secilit. Ata nuk din, ata nuk duan, dhe ata kanë qëllime krejt tjera. Lufta e tyre për të fituar në një bashki tek tuk është një luftë për të marrë peng bashkit, për të kthyer në kështjella lufte me qeverinë Tiranë, për të marrë fondet, dhe me ato fonde jo për të bërë punët për komunitetin, por për të paguar autobuzet, e për t'i nisur për të thënë Rama Ik atje. Kan 10 vjetë që thënë Rama Ik. Këtu jam unë. Se t'ishte se me ata autobus kishin në një shansë që t'i ga unë, hajde mirë, t'ja provoheni, po kotë. Kotë. Jo, unë do hike kur të vendosim bashkë. Po jo kur thënë ata Rama Ik. Ata për mua janë bërë si hudra, janë rregullu më. Problemi është që nuk merren të futen në përbashkira. Se për hudra këshu me ato dy gishtat, këshu gjyrë që i kemi. Këshu mi qëtë mi, ju falenderoj shumë. Dhe kam shumë besim, në 14 maj kam besim math të gratë. Burat, na japin atë votën e tyre, falenderoj shumë. Edhe të vazhdojnë të luajnë dhe të kuvendojnë. Gratë, më të najabin shumë më tepër sa votën e tyre, dhe unë e bindu që do të najabin. Kështu që, dhe nëse në një nga ato shoqe ta zonja ta quajnë si duheni të që kam burat me mëndjen mbrapa, ju thonë po s'kam që i bëj burit se shumë i djathë. Do i thoni, po mirë më, thuaj, si do dalit nga shpia, do marrës rrugën, do mbash radhë që të votosh Like Floririn. Si? Se dhe atë tjetrin hajt më, po se ke farë fletë votimin, a i ka ikë të kanë fletë votimin. Po si da një tjetri ikë kanë fletë votimin, ti voton të afusës prapë. A i ka ikë fletë votimin, së shfarë. Vjen për dalë dhe për Shqipëri, në sjetu dhe Like Floririn, ja ku ka të ndisë partia e famshme e madhe, legendare, demokratike. Në dorën e Like Floririn, a manu Like në mërë me vete. Ku të shkojmë Liken? Ku? Shë që gratë e kuptoj mirë këtë punë. Abo ja, në regullë. Ani turuni në përgjitone, edhe burë më burë, koka mbrapa, Chelsea mbyllur brenda. Faleminderit. O, më falë, edhe atë muzikën pak, si thoni. Jo, në qovë se do ta...